Unë jam Flamur Shale nga firma Focus Strategi GmbH në Lucern dhe sot me datën 21 janar 2021 vazhdojmë me zbulimin nëse dy vektor janë kolinear. Çka do thot kolinear? Dy vektor janë, nëse i lëvizim, nëse i lëvizim këtu, nëse ky vektor këtu është, do thot, në vijën e njëjtë. Kur janë në vijën e njëjtë, në linjën e njëjtë, nëse shikojnë në të njëjtin drejtim, për shembull. Ana çka në fakt kjo është ajo çka bëjmë. Do thotë kemi dy vektor, këtu një dhe këtu një. Dhe të dy vektorët i çojmë këtu te pika 0, do thotë i ndërtojmë dy vektor pozite. Dhe e kqyrim. A janë një minus një apo nuk janë një minus një? Dhe më thonë, kësaj pytje, ju përgjigjet, kolineariteti, kolinear, do të thëtë bashk linear, linear. E pra, po dojmë me kontrolu në hapin e parë në mënyrë vizuale nëse vektori re një dhe re dë janë kolinear apo jo. Cëta shifra e kemi këtu? Kemi numri më i madh 6, do të thëtë, dhe për x-in, dhe y-i është 4.5, do thot, po e marrim këto. 6 dhe 4.5, e shkruajmë këtu, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 5 dhe këtu 2, 4, 5 dhe thot boshti x dhe boshti y. Vektori re njo e ka këtu pozitën dhe thot 6 në x dhe 4.5 në y, 4.5 në y dikon këtu, dhe thot vektori parë është kë, nëse marim të një vizore dhe lidhim këtu ndërtojmë vektor pozitën, ky është vektori re 1, re 1, me, do thëtë, me drejtimin 6 në të djathë, 4.5 hapa për pjetë, dhe vektori 2, re 2, sa leviz, si leviz këtë 0.4 dhe 0.3, do thëtë, nëse këtu është 0.5 shi, këj leviz 0.4 në drejtim të djathë, dhe 0.3 për pjetë. Tash këtu nuk e di ma është në këtë vija jo. Nuk po e dim. Në mënyrë vizuale nuk jem 100% të sigurt se janë kolinear apo jo. Me pa pas për shembull shifrat. Na mundëm tash. Na e dim se fundi mundëm këtu thjesht me kalkulu herë 10 edhe na del këtu vektori 4 dhe 3 dhe pastaj shkojmë këtu 1 2 3 4 hapa në të djath, 3 hapa përpjet, 1 2 3 dhe zbulojmë se është vektori i njëjtë. Por nëse do thotë këtu nuk e rritim vektorin me faktorin në 10, na e kemë vështirë me zbulu se nëse janë kolinear për mes mënyrës vizuale. Do thot e krym metodën vizuale. Kolinear, do më thonë, ke pikpytje, nuk e dim. Nuk e dim ende. Për këtë arsye, në videon e radhës, po dojmë shku për mes kalkulimit. Do thot për mes kalkulimit, me zbulu a janë kolinear apo jo.